Në Ditari në orës 19, ndër të tjera ju ftoj të ndiqni. Oltana Ademi kërkon forcat speciale në Shkodër, kryebashkiake, ai kërkoi drejtorit përgjithshëm të policisë së shtetit Ardi Veliu të marrë masa për vrasjet mafioze në këtë qytet. Muajt e fundit numërohen 9 të ekzekutuar. Atë që them edhe mas kamerave, them edhe përpara kamerave. Them këtë që Opozita paralajmëron protesta të mërkurën paradite ditën kur do të zhvillohet seanca parlamentare. Rama porosit deputetët të jenë më aktiv në rrjetet sociale me ushtrinë e koordinatorëve digjital. Konsujt e nderit nuk do të kenë më targa diplomatike në makinat e tyre. Gencakaj, ministri i jashtëm në detyrë, i konsideroi këto privilegje të pajustifikuara, ndryshon edhe kriteret për pajisjen me pasaporta diplomatike. Shikues të nderuar, ju përshëndes, unë jam Denisa Pasholli, do të jemi bashkë në Ditari në orës 19 këtu na 2 CNN. Në raportime në lidhje të drejtë për drejta do të kem kolegët Elona Gjylmi dhe Armand Bajrami. Më tej në lajme do të ndiqni. Ramush Haradinaj akuzon ndaj shefes së diplomacisë europiane. Mogherini pranoi idenë e shkëmbimit të territoreve mes Kosovës e Serbisë dhe devijoi dialogun mes dy vendeve. Lëkundem pozitat e Erdogan në Turqi, humbja e bashkisë së Ankaras në zgjedhjet lokale konsiderohet një disfat e rënd për partinë e tij. Rezultati ngre pikpyetje nëse ky është fillimi i fundit të qeverisjes së Recep Tayyip Erdogan. Humbja jetës së një prej punëtorëve gjatë ndërtimit të stadiumit Arena Kombëtare në Tiranë nuk i ka ndalur punimet 48 orë më pas në kantier. Puna vazhdon normalisht, ndërsa ngjarja duket se do të arkivohet si aksident nga autoritetet. Ndalemi tani më gjërësisht tek zhvillimet kryesore të ditës. Situata e rënduar nga vrasjet në Shkodër eklipsoi ceremoninë e emërimit të prefektit të ri, pasi kryetaria e Bashkisë së Shkodrës, Oltana Ademi, replikoi ashpër edhe me drejtorin e policisë Ardi Veliu. Ademi kërkoi forcat speciale në Shkodër, ku në muajt e fundit numërohen 9 të vrarë. Ceremonia e prezantimit të prefektit të ri në Shkodër, Valdrim Pjetrit, nga ministri i brendshëm Sander Leshaj, është kthyer në një diskutim për sigurinë publike në kryeqendrën e Veriut, ku vrasjet e një pasnjëshme kanë tronditur këtë qytet. Pavarësisht deklaratave për shtim të vazhdueshëm të luftës kundër kriminalitetit, ministri Leshaj e pranoi që në Shkodër grupet kriminale fatkeqësisht kanë mundur të hedhin rrënjë, duke sfiduar në mënyrë të përsëritur rendin dhe sigurinë në këtë qytet. Jemi të gjithë të informuar që niveli i sigurisë në qarkun e Shkodrës është sfiduar disa herë gjatë periudhës, pra gjatë viteve të shkuara. Kemi patur goditje të forta dhe të rënda në drejtim të sigurisë publike, të cilat janë produkt i një krimi të organizuar dhe të pjekur ndër vite, i cili ka arritur të shojë rrënjë për fat keq në qarkun e Shkodrës. Por kryetare e Bashkisë së Shkodrës, Oltana Ademi, e shikon edhe më të rëndë situatën në qytetin e saj. Ajo shprehur se frika ndihet jo vetëm tek qytetarët, por edhe tek ajo si qytetare e parë e Shkodrës, pasi nuk po funksionojnë mekanizmat e parandalimit. Madje Ademi nuk e ka kursyer as debatin me drejtorin e përgjithshëm të policisë Ardi Veliun. Dhe nuk është as pak politike. Unë them atë që them edhe mas kamerave, them edhe përpara kamerave. Them këtë, që nuk e bën as 3 vit që e duan Shkodrën e punojnë me vetmohin. Nuk e bën edhe një polici vetëm në Shkodër, këtë po them. Do duhet të ketë forca të specializuara. Ne duhet të parandalonim ngjarjen. Në këto histori ka pasur dhe njerëz të pafajshëm që kanë hangër plot. Që do të thotë që deshit lutem, ne po flasim për radhë. Një javë nuk më thënë këto opinion. Po, forcat e policisë janë të përgjegjshme dhe duhet të jenë të përgjegjshme, po ju s'mund largoni kështu. Pas shkarkimit të Vebi Bushatit, si drejtori i policisë qarkut Shkodër dhe zëvendësimit të tij me Niko Brahimaj, vala e shkarkimeve ka prekur dhe komisariati në Shkodrës. Vasil Çela është larguar nga drejtimi i komisariatit dhe në vend të tij është emëruar Lorenc Meta.
Vetë deputetët e maggjorancës fajsojnë policin për serinë e vrasjeve në Shkodër, por ndryshe nga deputetët e Komisionit të Sigurisë, drejtuesi politik i Qarkut, Ditmir Bushati, shmangu komentet mbi situatën. Mendoni se duhet më tepër aktivizimi i forcave të rendit në qytetin e Shkodrës, nisur nga ngjarjet e fundit kriminale? Patjetër, është një faktor që policia duhet ngrihet në kamp, duhet përmirësoj metodologjinë e kontrollit territorit, veçanërisht punën parandaluese, sepse nga analizat që bëj unë më rezulton që kanë qenë ngjarje të cilat diheshin, parashikoheshin që mund të ndodhen, por policia nuk ka vepruar ose i ka lënë në harres. Janë ngjarje të cilët patjetër duhet të marrën konsiderat dhe duhet patjetër të alarmohet jo vetëm policia, por edhe organet tjera ligjzbatuese, prokuroria, ato që merren me ngjarje të tilla, pasi kjo krijon një atmosferë jo shumë pozitive. Natyrisht apeli që i bëj unë është që politika duhet të qëndrojë larg dhe të lejë institucionet të kryejnë detyrën e tyre për të vendosur rendin dhe qetësinë në këtë rreth. Besoj se ka folë Ministria e Brendshme dhe Policia e Shtetit. Jeni deputeti i zonës. Ju falenderit. Kryeministri Rama mblodhi sot grupin parlamentar socialist ku nuk munguan porosit konkrete për deputetët. Kolegja Elona Gjylmi na përcjell të gjitha detajet. Në këtë raportim të drejtë për drejtë, Elona, një mbledhje rutinke e grupit parlamentar socialist? Po Denisa, çdo të hënë grupi parlamentar i Partisë Socialiste mblidhet në drejtimin kryesisht të kryeministrit Rama, i cili i kërkoi deputetëve të tij të jenë më aktiv në rrjetet sociale dhe koordinatori digjital ose ushtria e të rinjve të freshit që merren me komentet në rrjetet sociale të jetë më aktive, kërkoi kryeministri, në mënyrë që të zhbëhet dëmi që mund shkaktohet ndaj Partisë Socialiste dhe maggjorancës nga portale dhe lajme të caktuara që janë pikërisht kundër kësaj force. Në mbledhjen e grupit, kryeministri njoftoi dhe deputetët e tij se për shkak të agjendës së tij të ngjeshur të punës, nuk do të mund të zhvillohet seanca plenare ditën e njëjtë, por do të përshpejtohet për ditën e mërkurë. Megjithatë, Elona, paralelisht me seancën e 3 prillit për atë së mërkurës, opozita do të protestojë sërish. Protesta e 8 në radhë, ka nisur organizimi për të? Me të bërë publik lajmi i Denisa dhe demokratët aktivizuan në forumet e tyre dhe mbështetësve të kësaj force u dërgua mesazh se protesta do të zhvillohej në orën 9:30 para seancës plenare, para parlamentit dhe ai aktivitet që zhvillohej çdo të njëjtë ose sa herë që ka seancë parlamentare do të zhvillohet pikërisht ditën e mërkurë paralelisht me punimet e Kuvendit të Shqipërisë. Agenda e kryeministrit e zhvendos seancën plenare të mërkurën. Deputetët u njoftuan për këtë zhvillim gjatë mbledhjes së grupit parlamentar socialist. Dhe nuk vonoi dhe kundërpërgjigja e demokratëve që aktivizuan strukturat për të përgatitur për protestë një ditë më herët. Një protestë e cila pritet ta gjejë kuvendit me 101 deputet, pasi Halil Jakimi pranoi të marrë mandatin e deputetit të PD-s në Dibër. Përballë një jave të ngjeshur me lajme jo shumë pozitive, kryeministri porositi deputetët e tij të jenë më aktiv në rrjetet sociale, po ashtu dhe ushtria e koordinatorëve digjital, e përbërë kryesisht nga të rinj të freshit, u kërkua të jetë më efikase, për të komentuar në çdo lajm të shpërndar në rrjetet sociale apo portalet kundër qeverisë. Edhe pse prej kohësh qarkullonte në korridoret e kryesisë kuvendit, socialistët kanë vendosur të japin 3 muaj kohë Komisionit të Reformës Zgjedhore dhe të zëvendësojnë Blerina Gjylametin me Damian Gjiknori në krye të tij. Ishte në këtë raportim live kolegja Elona Gjylmi. Dhe mbetemi tek zhvillimet politike, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha gjatë një takimi me banorët të Malësisë së Madhe shpjegoi vendimin që çoi në dorëzimin e mandateve. Ai tha se Partia Demokratike është e vendosur që të qëndrojë krah qytetarëve deri në rrëzimin e kryeministrit Edi Rama. Edhe ne kemi patur dy mundësi. Ose të ishim me krahun e banditëve, të atyre që vjedhin, dhunojnë, mashtrojnë në përkëmbin Malësinë e Madhe nga mëngjesi deri në darkë, ose të ishim krahun tuaj.
vendimi humor, mandatet u dogjen, Partia Demokratike dhe Lulzim Basha janë krahun tuaj, e do t'jemi krahun tuaj deri në fitoren e kësaj betejë. Lojra me lirinë e shqiptarëve, lojra me mundësitë e shqiptarëve për krijuar mirëqenie nuk ka për të pasur më. Zgjedhje fasadë, zgjedhje lojrash që të vazhdojnë mbajnë pushtet. Krye hajdutin e Europës, Madurën e Ballkanit dhe bandën e tij nga Mbarësia e Madhe deri në Sarand nuk ka për të pasur. Krizës politike dhe opozitës janë faturuar një sër fenomenesh negative në vend. Pas rënies ekonomike dhe situatës së rënduar të krimit, ka qenë radha e Olte Xhaçkës, ministre e së mbrojtjes, e cila la të kuptohet se vatrat e zjarrit kanë të njëjtën logjik si shpërtimet me tritol ndaj shtyllave të tensionit të lartë. Kriza politike në vend ka bërë që edhe Ministria e Mbrojtjes pas asaj të brendshme të ngrej konspiracion mbi ngjarjet e ndodhura së fundmi. Në një dalje publike për mediat, ministrja Olta Xhaçka tha se vetëm për periudhën mars ka pasur 243 vatra zjarri, edhe pse temperaturat kanë qenë të ulta. Sipas saj, për të njëjtën periudhë të një viti më parë, numri i zjarreve ka qenë 0, ndërsa këto janë akte kriminale dhe s'bën për të hapur kullota apo nga pakujdesia. Janë akte që për nga logjika dhe natyra u ngjajnë si dy pika ujë atyre sulmeve me kallë petritoli ndaj shtyllave tensionit lartë, që ndoshta si për rastësi ka ndodhur po gjatë të njëjtës periudhë. Në këtë situatë Xhaçka i bëri apel forcave politike. Të gjithë politikanëve pa dallim, që të na bashkohen për të denoncuar dhe për të luftuar këtë fushat që nuk shkon në dëm të qeverisë, por në dëm të vendit. Pak kohë më parë dhe Ministria e Brendshme dënoi aktet e vendosjes së tritolit në shtyllat e tensionit të lartë dhe se shpresonte që ngjarje të tilla të mos kishin lidhje me politikën. Gjykata e Tiranës la në burg 4 të dyshuarit për vrasjen e kambistit Agron Shima. Detajet e seancës së sotme i sjell Armand Bajrami, i cili ka ndjekur nga afër seancën. Mandi, cilat ishin pretendimet e 4 të arrestuarve në seancë sot? Denisat 4 arrestuarit e për grabitjen me dhunë të kambistit Agron Shima, mëngjesin e së premtës në kryeqytet, ditën e sotme u përballën me gjykatën e Tiranës për caktimin e masës sigurisë ndaj tyre në sallën e gjyqit në një seancë të drejtuar nga gjyqtari Erion Bani. Të 4 të akuzuarit mohuan lidhjen me ngjarjen, të paktën 3 prej tyre pretenduan se nuk kishin asnjë lidhje me ngjarjen me grabitjen e $60.000 amerikan dhe me plagosjen, lëndimin me mjete të forta të kambistit. Pra, Gjoni Dido, Elvis Berisha dhe Blenard Hoxha mohuan kategorikisht të kenë lidhje me ngjarjen, ndërsa personi i 4 i arrestuar Elvis Tafa i arrestuar në kushtet e flagrancës, megjithëse dëshmi të tij të mëhershme ditën e sotme pretendoi se edhe ai nuk mbante mend pasi ishte goditur në ngjarje. Gjithsesi, për detajet e dëshmisë Elvis Tafës, e cila përbën deri më tashmë provën më kyçe të prokurorisë, ndjekim kronikën vijim. Elvis Fatës, 35 vjeçari, të arrestuar në flagrancë pas grabitjes me dhunë të kambistit Agron Shima mëngjesin e së premtës në Tiranë, është prova kyçe prokurorisë për ngjarjen. Detajet e dëshmisë u zbardhën në seancën ku u caktua masa arrest në burg për 4 të akuzuarit si autor të vjedhjes së $60.000 amerikan. Para oficerëve të policisë gjyqësore, Fata ka pranuar se grabitjen e ka kryer me Gjoni Didën, që njihej me Nofkën Bisha dhe se ishte ky i fundit që kishte studiuar lëvizjet e kambistit. Gjoni i ra me lev në kokë dhe kambisti u rrëzua nga motori. Pastaj i mori lekët tek xhepat e mjetit dhe hipëm me motorin ton për t'u larguar. U nisa drejt rrugës së barikadave, por unë desha të devijoj se pash një makinë policie në kryqëzim. Gjoni më tha të ecja drejt dhe me që nuk ju binda, më qelloi me lev në kokë. Ram nga motori, ndërsa Gjoni u largua me qeskat me para. Sipas Fatos, për grabitjen ishin shtyrë nga 2 të arrestuarit e tjerë, Elvis Berisha dhe Blerand Hoxha, të cilëve u kishin borxhe. Në seancë, Tafa u tërhoq nga thonjet e tij duke pretenduar se nuk i kishte firmosur deklarimet, por avokati i tij pohoi të kundërtën. 3 të arrestuarit e tjerë mbajtën qendrim mohues. Ata kërkuan lirim duke u shprehur se nuk kishin asnjë lidhje me ngjarjen. Mandi, pse ka shfaqur 2 qëndrime të ndryshme i akuzuari Elvis Fata?
Në fakt kjo ishte surprizuese edhe për gjykatën Denisa, vetë gjyqtari Erjon Bani i drejtoi pyetje direkte personit dyshuar nëse ai qëndronte apo jo deklarimeve dhe në kushte të çuditshme vetë i dyshuari nga kafazi i sallës gjyqit pretendoi se ai ishte goditur në ngjarje dhe se nuk mbante mend dhe kur ishte përmendur ishte zgjuar në krevatin e një spitali, pasi ai është lënduar në ngjarje dhe në krevatin e një spitali pranë spitalit ushtarak dhe i prangosur në krevat. Gjithsesi ai u përpoq sot të shfaqsohej pra gjykatës duke pretenduar se nuk kishte lidhje me këto deklarime të pohuara prej tij, por nga ana e gjykatës i pyetur në vijim avokati i tij i cili e kishte asistuar edhe gjatë marrjes së deklarimeve nga ana e oficerëve të policisë gjyqësore, ishte avokati i cili tha para gjykatës dhe garantoi se të gjitha këto deklarime janë të dhëna nga klienti i tij para oficerëve të policisë gjyqësore në praninë e avokatit mbrojtës dhe po ashtu se ai nuk është forcuar apo nuk i është bërë ndonjë formë presioni për dhënien e këtyre deklarimeve. Gjithsesi në përfundim, gjyqtari i seancës sotme vlerësoi se për të 4 personat kishte dyshime se kishin kryer veprën penale të vjedhjes me dhunë dhe u vendos lënia e tyre në masën e arrestit në Burg deri në përfundim të hetimeve. Ishte kolegu Armand Bajrami në këtë raportim live. Rastet e korrupsionit, problemet me pronat dhe shitblerja e votës ishin disa nga temat e diskutimit në Komisionin e Integrimit mes ministres Setilda Gjoni dhe deputetes Rodina Hajdari. Sipas ministres janë 36 dosje korrupsioni që po hetohen. 36 dosje me emra të larta administratës shtetërore të marrë të pandehur për korrupsion janë tashmë në prokurori. Ministri e Drejtësisë, Setilda Gjonaj, ka bërë një bilans të task forcës antikorrupsion gjatë raportimit të saj në Komisionin e Integrimit. Deri më tani, task forca ka monitoruar 80 institucione, duke dhënë 360 masa administrative dhe 524 masa disiplinore. Janë 36 çështje që kanë shkuar në prokurori për t'u hetuar për abuzim të tyre dhe për korrupsionin. Kur njësër çështjesh kanë qenë dhe për korrupsionin e zyrtarëve publik në detyrë, siç është rasti për shembull i tokave shtetërore në Shëngjin Lesh, ku lidhet çështjet e korrupsionit dhe me pronat, me tjetërsimin e pronave, apo në gjirin e Lalzit në Durrës, çështje të cilat kanë qenë në 2018, në Spille Rogozhin Kavaj. Deputetja Rodina Hajdari replikoi pas përgjigjeve të ministres duke denoncuar rastet e lirimit të zyrtarëve të vënë në akuzë. Këto raste janë shtyer her pas here nga prokuroria dhe ç'është më e keqe është se ato vjen edhe me arrest shtëpie dhe ky arrest shtëpie njihet si dënim. Shitblerja e votës, sipas Gjonajt, do të jetë një fenomen në zhdukje. Jemi duke përgatitur një iniciativë ligjore për ndryshimin e kodit penal, ku një fokus të posaçëm do të ketë pikërisht edhe dënimi, sanksionet më të rënda për sa i përket shitblerjes së votës. Gjona e raportoi më herët për paketën me 10 aktet ligjore, të cilat pritet të miratojnë në Këshillin e Ministrave, duke bërë kështu funksional zbatimin e reformës në drejtësi. Këshilli i Lartë i Prokurorisë ka hapur garën për kryeprokurorin e përgjithshëm. Në garë për këtë post është dhe kryeprokurorja Arta Marku. Mësohet se prokurorët kandidat për këtë post kanë 30 ditë afat për të paraqitur dokumentet e tyre. Gjithashtu, ky këshill vendos edhe për zgjedhjen e drejtuesve të përkohshëm me mandat 3 mujor të prokurorisë së Lushnjës dhe Fierit, pasi drejtuesit e tyre të mëparshëm nuk kaluan procesin e vettingut. Në Fier është zgjedhur Violeta Shkurta, e cila mori 7 vota pro, ndërkohë që në krye të prokurorisë së Lushnjës është caktuar përkohësisht Arben Dyla, po me 7 vota pro. Gjykata e krimeve të rënda ka rëzuar ankimimin e bërë nga ish prokurori i përgjithshëm Andreti Klalla kundër zgjatjes afatit të hetimit të nisur ndaj tij. Ish kryeprokurori po hetohet prej marsit të vitit 2018 për 4 vepra penale, mes të cilave është përdorim detyre dhe pastrim parash. Hetimet janë shtyrë në pritje të një letër porosie nga autoritetet gjermane të drejtësisë. Lalla kërkoi përfundimin e hetimit, kërkesë që nuk u pranua nga gjykata. Kryeministri Edi Rama bën përgjegjës universitetet për mos plotësimin e 3 pikave premtuar studentëve në paktin për universitetin. Gjatë prezantimit të bibliotekës online, Rama paralajmëroi shkollat e larta se do të ndërhyjnë në ligj nëse nuk bën transparencën dhe vlerësimin e titujve akademik. Kryeministri paralajmëroi rritjen e notës mesatare për hyrje në universitete.
Kryeministri Edi Rama prezanton bibliotekën digjitale, një nga kërkesat e studentëve dhe pikat e premtuara në paktin për universitetin. E ndërsa mes të rinjve shtohen pa kënaqësi dhe zërat për rikthim në protesta, kreu i qeverisë bëri përgjegjës universitetet dhe drejtuesit e tyre për mos plotësimin e 3 kërkesave të paktit. Transparenca e titujve akademik. 1. Është diçka që qeveria nuk e bën dot vetë. Duhet ta bëj vetë çdo universitet. Së dyti, vlerësimi nga ana e studentëve i performancës pedagogëve. Dhe e treta, shqetësimi i madh i studentëve për tregun e shitjes librave të pedagogëve në këmbim të notës. Kryeministri Rama paralajmëroi planin B nëse universitetet nuk bëjnë transparencën dhe vlerësimin e titujve akademik. Më herët se vonë do të detyrohemi t'i bëjmë vetë, duke ndërhyrë në legjislacion dhe duke marrë kompetenca që sot i ka universiteti. Universiteti i Tiranës dhe drejtuesit e tij janë vënë në qendër të akuzave të kryeministrit Rama. As ka shans që transparenca e titujve akademik të ndërmerret në kushtet kur rektorati, një rektorat, siç është ai Universiteti të Tiranës, bën sikur s'kupton dhe bën sikur s'dëgjon. Por teatrin e pritjes së godos për këtë çështje ne nuk jemi të prirur ta vazhdojmë për një kohë gjatë. Qeveria po sheh mundësinë për rritjen e pragut të notës mesatare mbi 6, si kusht për hyrje në shkollat e larta dhe një mënyrë për të kthyer cilësi në universitete. Konsullet e nderit në Shqipëri nuk do të lëvizin më me targa diplomatike CD. Ministri në detyrë Gent Çaka ju kërkoi 38 konsulve të nderit të dorëzojnë targa CD, në të kundërt do t'i nxjerrë jashtë funksionit. Ministria e Jashtme u heq privilegje diplomatike e konsulve të nderit në Shqipëri. 38 konsul, kryesisht biznesmen dhe pronar mediash, që gëzojnë këtë titull nga vendet të ndryshme të botës, nuk do të lëvizin më me targa diplomatike CD. Ministri i Jashtëm në detyrë Gent Çaka deklaroi se ka vendosur të respektojë ligjin, duke hequr këtë praktikë absurde, siç e cilësoi ai. Konsullit e nderit, pavarësisht nga shtetësia, ekskluzivisht për qëllime zyrtare, përdorin një automjet i cili pajiset me targë të zakonshme kombëtare, theksoj, targë të zakonshme kombëtare, dhe me një shenjë dalluese ovale në të djathtë të targave kombëtare me simbolet HCC. Ndërkohë në shkelje të habitshme të këtij ligji, janë për plot 38 konsuj nderi të pajisur me targa CD. Ministri Çaka ju bëri thirrje 38 konsulve të nderit që lëvizin me targa diplomatike brenda dhe jashtë vendit, t'i dorëzojnë ato. Në të kundërt, ministria në bashkëpunim me institucionet e tjera do t'i nxjerrë jashtë funksionit. Në bashkëpunim me Ministrinë e Brendshme dhe Ministrinë e Transportit do të veprohet në eficiencë të plot për të marrur të gjitha masat ligjore dhe administrative që targat në fjalë të dalin jashtë funksionit dhe përdorimit në përgjithësi. Një tjetër proces që do të rishikohet, do t'jetë ai lëshimi të pasaportave diplomatike. Ministri nuk zbuloi detaje, por deklaroi se kjo reformë do të nisë së shpejti. Qeveria ndryshon skemën e ndihmës ekonomike. Drafti i ri parashikon që përcaktimi i familjeve përfituese dhe shpërndarja e parave të mos bëhet më nga bashkitë, por nga shërbimi social shtetëror. Pushteti vendor i hiqet gjithashtu edhe skema e aftësisë së kufizuar. Qeveria ju heq bashkive skemën e ndihmës ekonomike dhe atë të aftësisë së kufizuar. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ka hedhur për konsultim publik ndryshimet në ligjin për asistencën sociale. Drafti parashikon që roli i këshillave bashkiak të fokusohet vetëm në përcaktimin e kritereve për familjet që marrin ndihmën ekonomike, por nuk do të kenë asnjë vendimarrje për përfituesit, të cilët do të përzidhen në bazë të sistemit të pikëzimit nga Drejtoria Rajonale e Shërbimit Social Shtetëror. Skema ekzistuese parashikon që qeveria jep fondin për familjet e varfra, por evidentimi atyre që e përfitojnë dhe shpërndarja e parave bëhet nga pushteti vendor. Por më shumë se sa ndryshim skeme, qytetarët kërkojnë rritje të ndihmës ekonomike. Për të përballuar jetesën, një njeri nuk besoj
se mund të haj me 8.000 lekë. Shteti duhet bëjmë me vegjen djeri nivelin jetik mesatar që duhet tu. Duhet të jetë sipas minimumit jetik të paktën zonal, paktën kushtet e Shqipërisë, që është do llogaritje. Gjithashtu, ligjiria na shkalon vendimarrjen e Këshillit Bashkiak për pagesat e aftësisë së kufizuar, për shkak se kjo e drejtë jepet individit në bazë të vlerësimit të komisionit të posaçëm për vlerësimin e aftësisë së kufizuar. Në prag të zgjedhjeve vendore, Bashkia e Tiranës ka vendosur të rihap garën për ndërtimin me PPP të 4 shkollave në zonën Tirana 4. Mbi një vit më parë, ky tender kishte dështuar, ndërsa tashmë procedura rikthehet me një vlerë më të lartë, prej 1.73 miliard lekësh krahasuar me fondin limit më parshëm prej 1.4 miliard lekësh. Projekti parashikon ndërtimin e 2 shkollave nëntëvjeçare dhe 2 gjimnazeve në zonën e 5 Majt, drejtorisë e Gjenës dhe në njësinë administrative Dajt pranë rrugës Sotic Çaçi. Operatori fitues do të ndërtojë këto godina me fondet e tij dhe do të jetë përgjegjës për administrimin e tyre, derisa Bashkia dhe Ministria e Arsimit paguajnë gradualisht vlerën e koncesionit. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj akuzoi shefen e diplomacisë së Bashkimit Evropian Federica Mogherinin se devijoi dialogun me Serbinë duke pranuar idenë e shkëmbimit të territoreve. Sipas tij, Mogherini i shkaktoi traumë Kosovës. Dialogu Kosovë-Serbi është devijuar dhe kryeministri Ramush Haradinaj për këtë drejton gishtin nga përfaqësuesja e lartë e BE-s për politikë të jashtme Federica Mogherini. Shefi i qeverisë Prishtinës lëshon akuzat të drejtë për drejta ndaj zyrtarës së Brukselit, ndërsa flet për vështirësitë e realizimit të agjendave evropiane. Vështirësi të madhe kemi nga komisionerja Mogherini për faktin se ka deviju dialogun në ndrim territorë dhe na ka shkaktuar trauma politike të brendshme dhe në rajon. E fatkeqësisht një pjesë e energjisë time edhe të qeverisë time është dashur me shkue me kundërshtu një temë si kjo. Gjatë eventit për 3 vjetorin e marrëveshjes për stabilizim asocim, Haradinaj tha se Kosova është Evropë, si në gjeografi ashtu edhe në ideologji. Ta themi se po ashtu një plagë e mbetur në marrëdhëniet Kosovë-BE është pamundësia e qytetarëve të Kosovës me lëviz lirshëm. Shpresoj që edhe qeveritë veç ministrat e brendshëm do t'ja japin përkrahjen, do ta marrin vendimin e tyre më të afërt për lëvizjen e lirë të qytetarëve të Kosovës në Evropë, që Kosova nuk eksporton më as refugjat as krim. Pra, rendja dhe ligji është në përparim në Kosovë. Në fund ai tha se shpreson që në kohën kur BE të udhëhiqet nga Finlanda, të ndodhë liberalizimi i vizave. Gjermania ripërsërit qëndrimin kundër idesë së shkëmbimit të territoreve. Gjatë një takimi me kryeministrin Ramush Haradinaj në Prishtinë, deputetët e Bundestagut gjerman Peter Bauer dhe Christian Schmidt nënvizuan se nuk mund të zgjidhen problemet duke krijuar probleme të reja. Gjithashtu ata kërkuan nga qeveria e Kosovës që të pezullojë taksën e vendosur ndaj mallrave që importohen nga Serbia dhe Bosnjë-Hercegovina. Ndër të tjera, deputetët e koalicionit qeverisës në Gjermani ritheksuan mbështetjen e shtetit të tyre për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Policia e Mesinës shkatroi një band italo-shqiptare të trafikut të drogës. 9 persona u vënë pranga 2 prej të cilëve shqiptar. Gjatë mbastisjeve u konfiskuan rreth 105 kg marijuanë. 2 shqiptar janë mes 9 personave të arrestuar si pjesë e një operacioni antidrog nga policia e Mesinës në Itali. Ata dyshohet të jenë pjesë e një organizate kriminale që menaxhonte trafikun e drogës mes Shqipërisë, Emilia-Romanjës, Abruzos, Kalabrisë dhe Sicilisë. Hetimet të koordinuara nga Drejtoria e Departamentit Antimafia të Prokurorisë Publike vunë në shënjestër lëvizje të antarëve të një familje nga Mesina, babait dhe 2 djemve, të cilët bënin udhëtime me qëllim trafikimin e lëndëve narkotike. Gjatë mbastisjeve u konfiskuan mbi 105 kg marijuanë, ndërsa në pranga përfunduan edhe 2 korrier. Grupi kriminal sipas mediave italiane kishte bazën në Mesina dhe furnizoi me lëndë narkotike nga Shqipëria dhe Abruzzo. Në rrjet ishin përfshirë edhe 2 furnizues shqiptar, të cilët transportonin ngarkesat e drogës dhe i dërgonin ato në qytetin e Mesinës. Në Maqedoninë e Veriut nisi fushata për zgjedhjet presidenciale, ku mes kandidatëve është edhe shqiptari Blerim Reka. Kandidati i Aleancës për Shqiptarët dhe Lëvizjes Besa do të garojë përballë përfaqësuesit të socialdemokratëve në pushtet, Stevo Penderovski dhe Gordana Siljanovska, e opozitës maqedonase VMRO-DPMNE.
Të tre pretendentët për të zëvendësuar Gjorgje Ivanov janë profesor të njohur universitar dhe shprehin besimin se fushata e tyre do të dallojë nga ajo e zgjedhjeve të kaluara. Blerim Reka e fillon fushatën në Shkup, Siljanovska në Ohër, ndërsa Pendarovski në Prilep. Zgjedhjet presidenciale do të zhvillohen në 2 raunde, më 21 prill dhe 5 maj. Në balotazh shkojnë 2 kandidatët me më shumë vota. Partia e presidentit Recep Tayyip Erdogan është fituese e zgjedhjeve lokale në Turqi, por AKP humbi kontrollin e kryeqytetit Ankara dhe rrezikon gjithashtu Stambollin. Për Erdogan, kjo është një disfat e rëndë. Partia e presidentit turk Recep Tayyip Erdogan humbi kontrollin e kryeqytetit Ankara në zgjedhjet lokale të së dielës, në ato që shihet si një disfat e rëndë në udhëheqjen 16 vjeçare. Si AKP ashtu edhe opozita pretendojnë fitore në qytetin më të madh të Turqisë, Stamboll, por në një deklarat kreu i shtetit sugjeroi se kandidati i partisë së tij kishte humbur edhe atje. Edhe pse pranoi disfatën në qytetet kryesore, Erdogan shtoi se AKP mbetej partia numër 1. Çdo fitore dhe çdo humbje përfaqëson vullnetin e popullit ton dhe ne duhet të pranojmë faktin siç e kërkon demokracia. Ne fituam zemrat e votuesve atje ku triumfuam, por nuk ishim të suksesshëm mjaftueshëm atje ku rezultatet thanë të kundërtën. Në rang kombëtar, Aleanca e drejtuar nga AKP kryeson me më shumë se 51% të votave. Media turke thonë se Partia Popullore Republikane e Mansur Yavas fitoi bindshëm në Ankara, ndërsa në Stambollin e udhëhequr deri më tani nga AKP, kandidatët e të dyja partive kontestojnë rezultatin. Partia Popullore Republikane ruajti gjithashtu kontrollin e Izmirit, qyteti i tretë më i madh në vend. Më herët Erdogan ka thënë se zgjedhjet kishin të bënin me mbijetesën e vendit dhe partisë së tij. Votimi u zhvillua mes rënies së ekonomisë dhe konsiderohej si një referendum për lidershipin e presidentit. Mbi 57 milion vet kishin të drejtë vote për zgjedhjen e kryebashkiakëve dhe pjesëtarëve të këshilleve bashkiake. Komediani që interpreton rolin e presidentit në një shfaqje televizive fitoi raundin e parë të zgjedhjeve presidenciale në Ukrainë. Volodymyr Zelenski do të përballet në balotazhin e 21 prillit me presidentin aktual Petro Poroshenko, i cili siguroi vetëm gjysmën e votave të tij. Një komedian pa asnjë eksperiencë politike triumfoi në raundin e parë të zgjedhjeve presidenciale në Ukrainë. Rezultatet paraprake sugjerojnë se Volodymyr Zelenski, i cili interpreton presidentin në televizion, siguroi 30% të votave, ndërsa lideri aktual Petro Poroshenko 16%. Të dy ata janë pro-europian të deklaruar dhe pritet të përballen në balotazhin e muajit të ardhshëm. Falenderoj të gjithë ukrainasit që nuk pan votimin se një shaka. Jam shumë i lumtur, por ky nuk është akti final. Ndërkaq për Poroshenko në pozicionimi në vend të dytë është një leksion i hidhur, edhe më i rënd rezultati për ish-kryeministren Julia Timoshenko, e cila humbet të drejtën për të shkuar në balotazh. Në garë ishin 39 kandidat, por duke qenë se asnjëri prej tyre nuk mori më shumë se 50% të votave, fituesi caktohet në balotazh në datën 21 prill. Komediani Zelenski ishte ndëruar në protagonist të këtyre zgjedhjeve, synon të kthejë në realitet shfaqjen e tij satirike Shërbyes të popullit. Aty ai portretizon një qytetar të thjeshtë, i cili bëhet president pasi lufton korrupsionin. 41 vjeçari theu rregullat e fushatës duke mos mbajtur asnjë tubim dhe duke dhënë shumë pak intervista. Ai nuk ka shfaqur pikpamje të forta politike, përpos dëshirës për të qenë i ri dhe i ndryshëm. Gëzon mbështetje masive tek të rinj për shkak të përdorimit të gjerë të rrjeteve sociale. Por themra e Akilit konsiderohet marrëdhënie me oligarkun më kontrovers të Ukrainës, Igor Kolomoyski, i cili ka ofruar mbështetje të plotë. Parlamenti britanik pritet të votojë për 4 propozime lidhur me mënyrën e divorcit me Bashkimin Evropian. Ligjvënësi e opozitës laboriste kanë bërë thirrje për mbështetjen e një plani që do ta mbajë Britaninë e Madhe të lidhur me BE-n në stilin e Norvegjisë. Pra vendi do të jetë antar i zonës ekonomike europiane dhe pjesë e shoqatës së tregtisë së lirë. Megjithatë, qeveria londineze thekson se pranimi i këtij plani do të jetë një tradhti për procesin Brexit. Kryeministria Theresa May shpreson që këto propozime të mos mbështeten në mënyrë që të ridërgojë për votim edhe një herë ujdinë e saj.
Emigrantë shumët nga El Salvadori, Hondurasi dhe Guatemala kanë pushtuar Teksasin në Shtetet e Bashkuara. CNN sjell disa prej historive të tyre dhe përpjekjet për të nisur një jetë të re. Ndjekim raportimin e gazetares Natasha Chen. Ariel Garcia nuk e mban mend ditën kur hyri në Shtetet e Bashkuara. Autoritetet i vendosën atij një byzylyk të mbikëqyrjes elektronike, ndërsa po përpiqet të bashkohet me të afërmit në Kansas. Të gjitha ratisen nga kushtet e tmerrshme ekonomike dhe dhuna në Guatemala. Ai është një ndër 2.000 emigrantët e zhvendosur nga mbrojtja kufitare në McAllen, Brownsville dhe Harlingen, pasi zyrtarët nuk kanë hapësirë të mbajnë të gjithë ata në një vend. Shumica transferohen në shoqata bamirësie katolike. Nëse të afërmit i paguajnë biletat, ata dërgohen në stacionin qendror të autobusëve. Ne kaluam lumin dhe zyrtarët e emigracionit na zbuluan. Ata janë shumë konfuz, të lënë të lirë, por me një njoftimin për të paraqitur në gjykat, të cilin nuk e kuptojnë. Luis Guerrero është një vullnetar që ka dëgjuar të gjitha historitë e tyre, përfshirë ato të një vajze 4 vjeçare, familja e së cilës është grabitur nga disa persona me thika. Ajo më tha nuk do të harroj kurrë ty. Unë i thash pse? Ajo më përgjigj, sepse ishe i pari që na them mirë se vinin në Shtetet e Bashkuara. Kjo më preku shumë. Ai i ndihmoi të gjithë për një destinacion tjetër, për të takuar me familjarët apo të nisin një jetë të re. In McAllen, Texas, I'm Natasha Chen. 48 orë pas aksidentit tragjik në kantierin e ndërtimit të arenës kombëtare, punimet kanë rifilluar sërish. Policia vijon hetimet për zbardhjen e ngjarjes ku humbi jetën një punëtor i kompanive që po ndërtojnë impjantin më të madh në vend. Vetëm 48 orë pas aksidentit që i mori jetën një punonjësi, në arenën kombëtare ka rinisur puna, si në ambientet e poshtme, ashtu edhe në ambientet e sipërme, aty ku ndodhet edhe mbulesa e impjantit, grupet e punës po vijojnë normalisht procesin e tyre. Prej incidentit, puna u ndërprej gjatë fundjavës që lan pas. Policia po vijon hetimet për të zbuluar shkaqet e ngjarjes fatkeqe, për të zbardhur dinamikën e aksidentit, arsyet dhe përgjegjësit nëse ka të tillë. Grupet e punëtorëve në kantier janë kthyer ditëve të zakonshme të punës, ndërsa të gjithë ata që duhet të punojnë në lartësi, veshjet mbrojtëse nuk i heqin as në momentin kur janë në tokë. Viktima e këtij aksidenti tragjik është 40 vjeçari Naim Idrizi nga qyteti Kuksit. Ai ra në mënyrë aksidentale nga lartësia, u transportua me urgjencë në spital, por nuk arriti të mbijetonte plagëve të rënda që kishte marrë. Ndërkohë, drejtuesit e kompanisë që po zhvillojnë punimet në arenën kombëtare nuk kanë preferuar të japin asnjë prononcim për mediat. Drejtor, si kaloi, kanë ardhur 2 persona nga një televizion, A2. Mirë. Jam i zënë. Klubi i Tiranës reagoi në lidhje me ngjarjen e ndodhur në tunelin e dhomave të zhveshjes pas ndeshjes ndaj Laçit, ku lojtarët dhe drejtuesit e skuadrave u përplasën fizikisht. Sipas Bardhe Bluve, futbollistët e tyre u provokuan dhe u dënuan, ndërsa pamjet janë vënë në dispozicion policisë së Tiranës, ku kërkohet zbardhja e menjëhershme e ngjarjes dhe dënimi i autorëve. Në fund të reagimit, klubi Tiranës thekson se ngjarjet e 2 javëve të fundit, duke përfshirë dhe ndeshjen me Kastriotin, do të relatohen edhe tek UEFA dhe FIFA. Në vijim, kolegja Tanja Porja na njeh me parashikimin e motit për ditën e nesërme. Mirëmbrëma të nderuar shikues të A2 CNN, jemi sërish së bashku me kushtet e motit por në vijim dhe ditën e nesërme. Në fakt moti vijon edhe nesër me kthjellime dhe vranësira të herpashershme. Më të shpeshta vranësirat do të jenë në zonat jugore, por edhe në lindje të Shqipërisë, ku pjesa e dytë e ditës do të sjellë shira të përkohshëm, ndërkohë rrebeshja do të jenë në zona të izoluara malore. Për sa i përket temperaturave, ato do të mbeten sërish konstante gjatë orëve të mëngjesit të nesërm, por një rënje me 2 gradë sjellin orët e mesditës, kur pritet maksimumi të ulët nga 24-25 në ditën e sotme deri në 22 apo maksimalisht 23 gradë Celsius. Si paraqitet Europa për ditën e nesërme, zonat perëndimore dhe pjesërisht Europa jugore do të mbeten me vranësira dhe shira të përkohshëm,
por edhe dobori izoluar në zona të veçanta të veriut të ishujve britanik. Ndërsa vion ndikimi i kthjellimeve në pjesën më të madhe të Europës veriore, si edhe në zonat lindore të kontinentit. Temperaturat mbeten të ulta sërish në zonat veriore dhe verilindje, duke hyrë akoma më thellë drejt juglindjes së Europës, ndërsa pjesa më e madhe e kontinentit do të shënojë sërish temperatura të larta deri në 24 apo 25 gradë Celsius. Ky është dhe parashikimi i motit për ditën e nesërme në Shqipëri dhe kontinentin evropian këtu në A2 CNN. Bashkë mirupafshim. Dhe ne kemi ardhur këtu në fund të kësaj hapësire informative, ju kujtoj edhe një herë zhvillimet më kryesore. Voltana Ademi kërkon forcat speciale në Shkodër. Kryebashkiakja i kërkoi drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit Ardi Veliu të marrë masa për vrasjet mafioze në këtë qytet. Muajt e fundit numërohen 9 të ekzekutuar. Opozita paralajmëron protestat të mërkurën paradite ditën kur do të zhvillohet seanca parlamentare. Rama porosi deputetët të jenë më aktiv në rrjetet sociale me ushtrinë e koordinatorëve digjital. Konsulit e Nderit nuk do të kenë më targa diplomatike në makinat e tyre. Gencaka, i ministri i jashtëm në detyrë, i konsideroi këto privilegje të pajustifikuara, ndryshon edhe kriteret për pajisje me pasaporta diplomatike. Ramush Haradinaj akuzon dhe shefes së diplomacisë europiane. Mogherini pranoi idenë e shkëmbimit të territoreve mes Kosovës e Serbisë dhe devijoi dialogun mes dy vendeve. Lëkunden pozitat e Erdogan në Turqi, humbja e bashkisë Ankaras në zgjedhjet lokale konsiderohet një disfat e rëndë për partinë e tij. Rezultati ngre pikpyetjet nëse ky është fillimi i fundit të qeverisjes së Recep Tayyip Erdogan. Humbja e jetës së një prej punëtorëve gjatë ndërtimit të stadiumit Arena Kombëtare në Tiranë nuk i kanë dalur punimet 48 tetor më pas. Në kantier puna vazhdon normalisht, ndërsa ngjarja duket se do të arkivohet si aksident nga autoritetet. Për zhvillimet më të fundit, ju ftoj të klikoni në çdo kohë në faqen tonë zyrtare në internet a2cnn.com, sikurse edhe në rrjetet tona sociale. Ky ishte Ditari i orës 19. Bashkëndajemi këtu. Mirupafshim. Unë jam Arlin Disa, ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.